Mirëpo, këtu hyn në lojë avantazhi i të preferuarit të këtij momenti. Visi, avantazhi yt do të jetë që ti do të mund të shpëtosh një nga këta të pestë nga televotimi. Kë zgjedh të shpëtosh? Romirin. Romir. Nuk e di bana. Shyqyr që kemi këtë freskojnë çikë na freskoj trut të Extra Latte Coffee. Nuk e di bana se si e bere prime-in mbrëm Ti e di motre me gjithë Holtën, të dyja ju. Po mbas ajo shketa s'di gjë ose kush e di ça. Po që. Ti që e drejton, ti që e, e, e udhëheq prime-in. Se si e bere, se si e kollondrise prime-in mbrëm, ti qofsh, gjithë ato vite eksperiencë më motre. Ke pritë ke përcjell lloj lloj figure, lloj lloj vipi, lloj lloj njeriu nëpër formate, nëpër dua të bëj të lumture, nëpër Big Brother VIP edhe atë jo VIP, e ku di unë, domethënë, s'e di. Ke qenë mirë fare, po se që e bëre topin Sadera mbrëm, ti qofsh më të se si e... Nuk, domethënë, dëgjo. Se e kuptova situatën, Visi mund ta meritoj patjetër, ok se është punëtor dhe kaq, ndërsa për të bërë një tematik, një dinamik të madhe nuk ka që është e vërteta. Bravo për atë që është, patjetër, po të, nuk e njohim Visin në anën tjetër, e njohim si punëtor të mirë, por për të folur për të gjitha me radhë nuk nuk e nuk e njohim se s'ka dhënë gjë. Po për punëtor po. Mund të ishte i preferuar në një pikë të lojës më përpara, po jo në këtë pikë që të ka ardhur, të ka prur moza, ta ka sjellë formatin deri në këtë pikë që jemi. E ti nxjerr të preferuarit tënd. Nuk e vë në dyshim, patjetër Visi është i mirë. Por nuk ka dorë publiku këtu bana. E keni ju dorën. Ja, ju e për këtë Extra Latte Coffee. Ju e keni dorën. Pse? Se pasi zgjodhe ti kush avantazhin e kuptuam neve. Po Moza ja u futi bukur juve. Ja u bëri topin Sadera, paf. Ja u dheu mun avantazh, mund të preferuar e mund planin që kishe bërë ti bana me ata atë që ke ti mbrapa. Nxore Visin ti që të shtoj Romirin. E kuptove? Ashtu de. Prandaj nxore atë të preferuar. Ele Moze, se po nxire Mozen, Moze të nxjerr Bujakën, të shpëtonte Bujakën, edhe pse juve s'e latë që të shpëtonte Bujakën, a prap ta mori në duar ty flap, si shqiponjë, ta mori. Atë, si shqiponja merr gjahun e vet, alla ta mori Bujakën në dorë aty, bana nuk ta la t'i fuse hurin Bujakës ta nxjerr jashtë. E, mbrem të pyeti, është nominim se është në nominim ai Bujaka sepse ai është imun, se ti ha ti për ty me motre, shife, ja, ja, ja ku e ke, ti e nxore emrin në shtyllë atij çunit për ta nxjerr në atë në shtyllë, në drejt, në faqet, në internet, në faqen e Instagramit, Ferma VIP, e nxore për të votuar kë doni shpëtoni. E ça bëri ajo Moza, se është inteligjente ajo, edhe të gjithë atë lëvizje revolucionare që ajo bëri ose të gjithë atë debat, ajo nuk e bëri absolutisht për atë që pse u bë xheloze se dole, ajo u bë sepse e nxori ato do piçlliqet juve, ja nxori do piçlliqet juve. Ja u nxori do piçlliqet juve se këtu tha ka një gjë që s'shkon. E Nuhati është inteligjente i lumt, i lumt zemra, edhe thuj be lume shyqyr që ke atë brenda. Që po e shikojmë, sinqerisht. Prita shumë aty bana. Prita shumë aty. Vetë çon Bujakën ti nominim, ai është i është imun moj. Apo do thuash ti jo po ka thyer rregull. Është imun. Është imun. Kaq. I ti ke çuar të tërë në televotim edhe ke lënë kryefermerin pa e futur. Për shkak të rregullave që ka thyer. S'di ça bën më motre. Nuk e di ku e ke fiqi. Do ta shikosh botërorin motre, se mos e ke mendit të bretsh me aviona nëpër botëror me me Edin. Bridh motre se lekët tua janë si atë miat. Po mos i bëni këto gomarlliqe. Mos i bëni këto gomarlliqe, të të hëngri moza mbrëm. Të hëngri të shlup, të hëngri si omlet. Ke parasysh omletën? Vezë me gjëra kështu. Si briosh, të hëngri moza mbrëm. Edhe e, e, po, mm, po, po, është, po, është. Hmm. Ajde, ajde.